Nuk ka më kënaqësi se të takosh student në Panair. Student në cilin drejtim? Student i shkencave kompjuterike dhe inxhinieri i Universitetit Nënë Tereza. Ne mendojmë se ju që merreni me kompjutera s'lexoni shumë. E kemi gabim? Është, unë mendoj që është shumë gabim, është shumë e rëndësi të kemi kuptim të përgjithshëm ndaj botës që të mundemi të aplikojmë edhe në drejtimin tonë. Aha. Kë ke autor të preferuar ose libra të preferuara? Ke ndonjë që e ke lexuar kohëve të fundit? E funda cila e lexova ishte Animal Farm, George Orwell, më la përshtypje shumë të madhe. Jam fan i madh dhe gjithashtu edhe i filozofisë greke, sidomos, është libri Sokratis nga tregimet e Platos, cilat janë. Këto janë përgjithësi, domethënë filozofia dhe librat në lidhje me shoqërinë. Kur je me shok shoq në kafe, a flisni ndonjëherë për ndonjë libër? Kjo na intereson. Po, sidomos nëse libri është në lidhje me drama. Do me thënë, drama gjithmonë motivon më shumë. Mirë po, gjithashtu edhe libra të cilët ndajnë ndonjë dituri që nuk e kemi ditur, gjithashtu edhe dituri do ta ndajmë ndërmjet veti apo ndonjë sugjerim, ndonjë sen. Mirë po, është definitivisht pjesë e muhabeteve tona. Shumë bukur, gëzohem për këtë fakt. Gjithashtu faleminderit.